Por përsëris, problematika e ikjes emigrimit të punojësve patjetër është një rrezik shumë i lartë dhe mendoj që vetëm në sektorin ton janë mbi 25.000 vende pune të lira, plasme për manufakturën e veshjeve të këpucës, që nuk arrim do t'i plotësojmë dhe një gjë e tillë është me vërtet shumë e rrezikshme, duke parasysh që në gjendën kohë kemi shumë njerëz që u fol për faktin për xhepat e shqiptarëve, u fol për papunësinë, u fol për ndihma sociale, por nuk u fol një gjë tjetër që kemi mbi 70.000 njerëz që mban nga asistenca sociale dhe ndihma të tjera nga ana e qeverisë që janë shumë minimale, ku këto njerëz në një farë mënyrë mund të integrohen, të bëhet formimi i dur profesional dhe të integrohen në sistemin e punës. Që të kenë një integritet edhe më të madh edhe të kenë paktën një ekonomi më të fortë përse të akon edhe blerjes edhe ecës për parë në jetë.